As një mjek nuk mundi t'ja gjej dot halin e saj, derisa dy bura i shkojnë asaj në shtëpi. Do habiteni çfarë halli kishte. Për 10 vjet mjekët nuk kanë arritur të diagnostikojnë sëmundjen e saj, por dy punëtor zbulojnë misterin. Tregimet si ky janë shumë më të zakonshme se sa mund të duket, kështu që ju duhet ta dëgjoni me kujdes dhe të nxirrni një mësim të rëndësishëm nga ai. Për shëndetin tuaj dhe atë të të dashurve tuaj. Kathy Wilson ka kaluar 10 vitet e fundit të jetës së saj në një makth të vërtetë. Ajo ishte vazhdimisht e sëmurë, ju nënshtrua kontrolleve të vazhdueshme, por mjekët nuk mund të jepnin përgjigje gjendjes së saj të keqësimit progresiv. Ajo kishte arritur një pik të paralizës pothuajse të plot, vazhdimisht në një gjendje të ellshme duke vuajtur jo vetëm fizikisht, por edhe psikologjikisht. Duhet jetë me të vërtet e vështirë të durohet një rënje fizike pa pasur një paraqitje të shkurtur të shkaqeve me mjek dhe specialist që hamendësoni në errësirë. Një ditë, në saj të dy mjeshtrëve të mirë, të thirrur për të bërë disa punë brenda shtëpisë, Kathy gjeti problemin që ndikonte në shëndetin e saj. Punëtorët ishin thirrur nga Kathy për të rinovuar banjën dhe paradhomën. Pas heqjes së pllakave dhe llaçit, punëtorët bën një zbulim që ndryshoi fatin e Kathy përgjithmonë. Ndërsa ata e larguan bojlerin për ta zvendësuar atë me një më efikas, ata kuptuan se i vjetri ishte instaluar në një mënyrë krejtësisht të gabuar, çka sillte rrjedhje të vazhdueshme të monoksidit të karbonit. Një gabim që e bëri Kathy të kuptoj shkakun e shqetësimit të saj dhe përkeqësimin e vazhdueshëm të shëndetit të saj. Një gabim që po të mos ishte zbuluar nga një mjeshtër i kujdesshëm, do ta çonte protagonisten e historisë son thuajse në vdekje. Format e helmimit të heshtur nga monoksidi i karbonit janë të vështira për t'u vlerësuar, veçanërisht për shkak se simptomat, dobësi, ethe të vazhdueshme, vjellje, dhimbje koke, shpesh i janë atribuar viruseve apo sëmundjeve sezonale.